Kemi folur në Prishtinë me ministrin e ri të drejtësisë, me zotin Selim Selimi, dhe jo vetëm për kushtetutën e Kosovës, dhe për atë që është përfolur për një mundësi të prekjes së saj, por edhe për vetingun. A është ky një proces i ngjashëm me Shqipërinë apo Kosova ka një proces unik të vetin? Zoti Selimi, faleminderit shumë për kohën, për këtë intervistë. Besoj që jeni shumë të angazhuar, se është edhe fillimi i detyrës. Faleminderit shumë për ftesën edhe për mundësinë që të drejtohem gjithashtu edhe opinionit të Republikës Shqipërisë me sfidat edhe ato që na presin në Ministrinë e Drejtësisë Republikës Kosovës. Ta nisim të sfidat, atëherë ju e përmendët vetë, besoj që këtë për dhe po shikoni tani, pra cila do t'jenë ato çështje me përparësi që do duhet të mereni? Unë ka pak ditë që kam marrë postin e Ministrit të Drejtësisë të Kosovës dhe momentalisht jam duke e bërë një skanim të gjendjes aktuale në Ministrinë e Drejtësisë. Për 20 vite me radhë kam qenë pjesë e sistemit të drejtësisë në kapacitetet të ndryshme, po kjo s'do të thotë që tash i di gjitha sfidat edhe gjitha përparësit që i ka këtë pozicion. Një gjë pozitive dhe inkurajuse është që stafin Ministrisë së Drejtësisë, cilët janë shërbyës civil, do të kanë qëndruar këtu, pa marë parësysh sa janë ndruar ministrat dhe ekziston një bazë fort e punës dhe një bazë fort e kapaciteteve cilët e kanë mbajt këtë kontinuitetin e fort sistemit të drejtësisë. Sigurisht, sfidat që na presin lidhen me reformën e drejtësi. Reforma e drejtësi është parakush që kemi filluar ne, do të thotë, kemi filluar ka disa vite dhe na presin disa sfida që lidhen me këtë reformë. Ne jemi duke e bërë rishqimin funksional të sistemit dhe shumë shpejt do të kryhet dhe do të dalin rekomandimet se ku duhet të intervenohet me politika për të përmirësuar të njëjtin. Dhe gjithashtu e kemi një proces cilin e kam rikthyer un posa kam marrë që quhet Justice 2020, që është drejtësia 2020. Drejtësia 2020 janë intervenimet e politikave në disa prej fushave të zgjithshme të sistemit të drejtësisë. Unë dje kam pasur takime të një pasnjëshme me partësit e institucionet të drejtësisë dhe sëmnimit të ligjit, me krye prokurorin, kryetarin e Gjykatës Supreme, kryetarin e apelit, kryetarin e KPK-s, dhe do të kemë në vazhdimësi Këshillit Prokurorial të Kosovës, dhe do të kemë në vazhdimësi takime me ta. Ata i kanë paraqitur, do të arritura që i kanë bërë deri tash, por gjithashtu edhe kërkesat që i kanë për të përmirësuar punën e tyre. Ne kemi nisur punën me një moto e cila mund të tingloj abstrakte, që është politika duart lartë drejtësisë, por ne mendojmë që ka mekanizma cilët ne mund t'i shfrytëzojmë për të dhënë pavarësi sistemit të drejtësisë plotësisht. Po, cilat janë këto mekanizma? Plotësisht sistemit të drejtësisë pavarësi, por njëkohësisht edhe të kërkojmë më shumë llogaridhënie. Këto mekanizma janë dhënja e bazës legislative që ata do të kenë më shumë pavarësi në përzgjedhje. Dhënja e bazës legislative e cila do t'i mundësonte ata që të artikulonin llogaridhënie ndaj publikut. Dhe Ministria Drejtësisë duhet të jetë pjesë e sistemit duke i ndihmuar dhe duke facilituar këtë proces. Kjo do të thotë me rritjen e buxhetit, rritjen e kushteve më të dinjitetshme të punës, por edhe kërkimin e llogaridhënies. E llogaridhënia duhet të jetë institucionale. Kjo llogaridhënie duhet të jetë e matshme. Në momenti kur llogaridhënia nuk është e matshme, atëherë ne mund të kemi më shumë debate politike. Por kur është e matshme, atëherë dihet se te kush bie përgjegjësia, edhe e suksesit, edhe e dëshmit. Si mund të jetë e matshme? Është e matshme një prej shembull do ta marr, ne kemi sfida për shembull raste të grumbulluara. Ne kemi sfida në raste të shënjestruara. Pra, sa më shumë që rriten raste të shënjestruara, që janë raste që merren do të shënjestrojnë raste që kanë nevojë me krimin organizuar dhe korrupsionin. Dhe sa më shumë që të kemi raste të krimit organizuar dhe të korrupsionit, ngritjen e këtyre rasteve nga prokuroria, kjo është një matje se prokuroria po funksionon. Gjithashtu, sa më shumë prej këtyre rasteve që t'i kalojnë pastaj konfirmimin e akt akuzës dhe gjykimin në shkollë të parë dhe pastaj konfirmimin në shkollë të dytë, do të thotë që puna është kryer mirë. Në të njëjtën kohë rastet e grumbulluara, cilat kanë mbetë grumbulluara me vite të tëra, për 20 vite, tash ka ndodhur një
një zbritje numri të tyre, por ende jemi të pak noqër. Po pse? Pse keni ka shumë raset grumbulluara? Për shkak të se sistemi drejtësisë në Kosovë ka qenë sistem i cili ka qenë njerë pjese UNMIK-ut, pastaj pjese BE-s, dhe ky farë mos koordinimi mes këtyre institucioneve ka bërë që raset të grumbulluara. Pastaj mungesa e kapacitetëve, ne nuk kemi pas mjaftushëm gjykatës dhe prokurorë. Për shkak ka qenë një panel atje në është dhoma e veçantë e Gjykatës Supreme, e cila miret me rastet e privatizimit, e cilat raste janë, do thot, konteste me miliona euro, dhe aty ka qenë një nyje e cila pas largimit të panelit ndërkombëtar, nuk është plotësuar paneli me gjykatës, ka marrë disa vite derisa u plotësuar me gjykatës tonë, dhe tash kemi një panel prej 5 gjyqtarëve që i kanë dikon mbi 20.000 raste të grumbulluara. Ato mbi 20.000 raste duhet të qasen në mënyrë më efektive, sepse në qovë se nuk e kemi këtë efektivitet gjykazve prokurorve, atëre raste që vinë vetëm grumbullohen në atëfar në sirtarët e tyre. Për këtë, ne duhet të tash më vetëm e kanë normën cilën duhet të arrinë prokurorët dhe gjyqtarët. Kjo normë ka treguar një sukses, por ne duhet të bëjmë edhe incentiva tjera, qoftë financiare, qoftë kapaciteteve, që t'i qasemi kësaj. Për shembull, një prej kërkesave që e pati kryetari i Gjykatës Supreme, zotëria Enver Peci, ishte që të shtojnë kapacitetet e bashkëpunëtorëve profesional në dhomën e veçantë. Dhe me marrjen gjatë këtij skanimi ne kemi zbuluar apo kemi jemi njoftuar me shumë çështje të cilat janë zgjidhshme, të cilat ne mund t'i zgjidhim. Tash ne duhet të shikojmë implikimet buxhetore, sepse jemi në fazën e rishqyrimit të buxhetit, implikimet buxhetore për të shtuar këtë numër. Nëse nuk mund ta bëjmë gjatë implikimeve buxhetore, do të shikojmë me ministrin e financave dhe kryeministrin Hoti ndonjë mundësi tjetër që ta rrisim këtë numër bashkëpunëtorëve profesionalë. E kuptoj. Në fakt ju folët për një nevojën që të ketë ndoshta një bazë ligjore për të pasur më shumë nuk po them kontroll në sistemin gjyqësor, sepse Ministria e Drejtësisë nuk mund ta bëj këtë, po në kuptimin që të ketë më shumë llogaridhënie dhe kjo të jetë e matshme. A do thotë kjo që jeni në një lloj përpjekje për të bërë një vetting të sistemit të drejtësisë? Dhe në fakt se ne në Shqipëri e kemi procesin e vettingut i cili është ende duke vazhduar. Është një model i ngjashëm me këtë të Shqipërisë apo është një vetting i lloj të vet në Kosovë? Kështu, para se të flas për vettingun, dua t'ju lajmëroj që para pak minuta para kësaj interviste e pata takimin tim të parë me Ministrin e Drejtësisë të Republikës së Shqipërisë, ku i diskutuam bashkë shumë çështje të interesit të përbashkët dhe si ta forcojmë edhe më shumë bashkëpunimin e shkëlqyeshëm mes ministrive tona dhe u cekën shumë tema të cilat janë të domosdoshme për dy shtetet tona. Ne mund të mësojmë shumë prej Shqipërisë, mund të mësojmë në rrugën e Shqipërisë të reformës së drejtësisë në refleksion të integrimit evropian. Pra, ne duhet të fillojmë sa më shpejt reformën tonë dhe mund të mësojmë jashtëzakonisht shumë në Republikën e Shqipërisë se si të bëhet kjo reformë më mirë dhe si të plotësohen ato kushte më mirë. Një prej çështjeve që gjithashtu e diskutuam, e cila nuk dua ta paraqes këtu edhe para juve, është çështja e vettingut. Tash kohët e fundit në Kosovë është bërë një buje madhe rreth vettingut, rreth nevojës për vetting, rreth nevojës që të bëhet diçka me sistemin e drejtësisë me këtë reformë. Sa më përket mua, unë jam kundër vettingut politik. Nëse e bëjmë një vetting politik, është jashtëzakonisht keq, për shkak që hapet mundësia e ndikimit politik. Për me ju shmang vettingut politik, ne duhet hisetarët e sistemi drejtësisë të kemi në tavolinë. Ne nuk mund të bëjmë plan të vettingut, plan të llogaridhënies, për shkak se vettingu është vetëm njëra prej pjesëve të llogaridhënies. Ne duhet të gjitha hallkat e llogaridhënies njëkohësisht i forcojmë, sepse po ta bëjmë vetëm vettingun politik nga kjo zyre, me ekspertët kësaj zyre, atë do të hapej mundësia e një ndikimi të pamëshirshëm në sistemin e drejtësisë. Për më shumë, kjo mund të dukej edhe si një lloj friksimi apo shkopi që mund t'i mbajë në ethe një branch të pavarur të demokracisë tonë. Unë jam për me forcu llogaridhënien, por jam kundër forcimit llogaridhënies politike. Tash është një vendim cilin unë e kam gjetur këtu, kur kam ardhë, që të formohet një grup ekspertësh, cilët do të japin rekomandime për formën e vettingut. Dhe unë e kam pa që në atë grup ka jurist jashtëzakonshëm që i ka Kosova, profesor fakultet juridik, avokat, konstitucionalista, shoqëri civile, media, pra jurist jashtëzakonisht mirë. Por unë kam probleme me mekanizmin.
mekanizmi unë konsideroj që është politik. Andaj, unë momentalisht jam duke biseduar me gjithë hisetarët të sistemit të drejtësisë, por gjithashtu edhe partnerët tanë kryesorë, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si mund që ky proces i llogaridhënies të jetë gjithëpërfshirës. E gjithëpërfshirja e garanton objektivitetin. Ne kemi pas veting që nga pas lufta, vetingu nga ka bon Miku, pastaj ka orë ICO, pastaj ka orë BEA, pastaj kemi po 2010 pas pavarësisë, një veting gjithashtu me ndërkombëtar, pra pjesa e vetingut ka qenë vazhdueshme. Unë në parim nuk dua të paragjykoj rekomandimet e një tavoline me të gjithë sektorët, por unë në parim profesionalisht si jurist, mendoj që vetingu duhet jetë i vazhdueshëm. Do thotë, duhet ta krijojmë një sistem të vetingut të vazhdueshëm në rekrutim të gjykatës së prokurorëve, në ndrim të pozitave të gjykatës së prokurorëve, në promovim të gjykatës së prokurorëve, pra duhet ta krijojmë një mekanizëm ku vetingu duhet jetë i vazhdueshëm. E jo të bëjmë diçka e cila mund të tingloj mirë dhe mund të shitet si PR-i mirë, por substanca tjetë gabim e pastaj të hapet për manipulime politike. Na, si Kosovë, tash brenda 2-3 viteve, kemi pas ndryshime, për shembull, një ministri i tretë i drejtësisë që vinë, pra që është një shembull i fort që ministrat vinë e shkojnë, por ne duhet ta krijojmë një sistem qëndrushëm. Sistemin e qëndrushëm e krijojnë pozitat e qëndrushme. Pozitat e qëndrushme janë vetë institucionet e sistemit të drejtësisë. Pra, un mund të marr pjesë si profesionist, por nëse marr pjesë në këtë tavolinë, do të thotë si politik, atëherë mund të ketë ndonjë ndikim. Un jam i thar i madh që rekomandimet për çështjen e llogaridhënies të vinë nga një tavolinë me gjithë përfshirje. Ka pas kritika, kanë thonë që nëse vihet për shembull këshilli prokurorial apo këshilli gjyqësor në tavolinë, ata mund të jetë protektiv ndaj kësaj ideje, për shkak që bëhet për ta, por un jam do të thotë e kundërshtoj këtë ide, për shkak që mendoj që nëse prokurorët, gjykatësit, punojnë si tjerë sistemi drejtësisë janë pjesë e kësaj tavoline, atëherë ata mund të rekomandojnë se çka ka shku mirë, çka nuk ka shku mirë. Edhe mbi gjitha llogaridhënia është interes kombëtar. Edhe di që secili prej atyre punonjësve e ka interesin kombëtar mbi interesin personal. Unë nuk e mohoj që ka prokuror, disa prokuror apo disa gjykatës që kanë zgjedhur korrupsionin si mënyrë vendimtarisë tyre, sepse kemi lëndë cilat janë konfirmuar, janë gjykuar, edhe disa prej tyre janë burg, nuk e mohoj atë, por unë nuk muj që për, do thot për këta gjykatësa prokuror të korruptuar, do thot të amanë në qafë një sistem të tërë të atyre prokurorëve dhe gjykatësve që përrojnë me ndere, që kërcënohen çdo ditë nga krimi organizuar, nga ndoshta edhe nga politika për rastet e tyre. Kemi prokuror, cilë tash do të thotë edhe rrugtimin prej shtëpisë në zyre e bëjmë me mbrojtje të afërt policisë. Është numër i madh? Është numër i madh, por kemi. Kemi edhe prokuror tillë, kemi gjykas tillë që e bëjmë me mbrojtje të afërt. Tash kjo e tregon një patriotizëm të madh ta ti punon si sistemi drejtësisë. Edhe patriotizëm të madh është e padrejt me fut në këtë vorbullën politike sistemit vetingut për të fituar një grosht vota. E kuptoj. Në fakt, unë doja t'ju pyesja për ndikimin politik në sistemin e drejtësisë, por ju e shpjeguat më së miri, kështu që do t'a te kaloj këtë pyetje. Ti kthemi pak një çështje që është aktuale dhe besoj që brenda këtij viti do jetë edhe më aktuale. Në Kosovë, me sa kam parë dhe kam ndjekur, edhe kur kam jetuar këtu, po edhe tani që i ndjek këto zhvillime, kushtetuta e Kosovës, se cila bazohet në planin Ahtisari, është konsideruar e shenjtë dhe e paprekshme. Megjithatë, ne po shohim që do të rifilloj dialogu me Serbinë, do të ketë një marrëveshje përfundimtare herët avon. A e shihni ju të mundshme që kushtetuta e Kosovës të preket? Dhe sa e rrezikshme është që të preket kjo kushtetutë siç është tani? Kështu, dialogu me ardhjen e kryeministit Hoti ka marrë një kohje të përshpejtuar pozitive, që tregon vullnetin e Kosovës që të zgjidhim çështjen e Serbisë. E kemi nga të gjithë do të thotë fqinjet e kemi çështjen e hapur për dialogun me Serbinë. Pra është e interesit imediat edhe interesit krucial për neve që ta kemi një zgjidhje në raport me Serbinë. Dhe tashmë neve që kemi marrë disa prej hapave që na përgatisin që të jemi pjesë
aktive e dialogut. Për neve është rëndësishme që këtë dialog ta bëjmë nën leadershipin dhe nën udhëheqjen dhe nën lehtësimin e Shtetet Bashkuara dhe BE-s. Pra për neve është e rëndësishme që ata të jenë tavolinë. Për shkak që Kosova është projekt i përbashkët i popullit shqiptar, i komuniteteve tjera, por në partneritet me shtetet, me SBA-n dhe shtetet e BE-s. Gjithashtu edhe Serbia, si shtet fëqinj, e ka interes që tjetë sa ma afër BE-s, e ka interes që tjetë sa ma afër NATO-s, apo spaku, ashtu mendojmë, krejt rajonit, për shkak që një rajon në BE edhe një rajon në NATO, është pa që stabilitet për qëtë. So i përket dialogut edhe në marveshjen e koalicionit, kur është arrit koalicionin mes partive tona për të formuar në qeveri, por edhe në planin qeverisës, ne i kemi disa parime bazë, disa vijat kuqe. Ato vijat kuqe janë Kosova 17 shkurti 2008, pra me teritor të paprekshëm, kemi për marveshje, po me teritor të paprekshëm të Kosovës, dhe me i marë gjitha obligime tona ndërkomtare që i kemi. Për mendimin tim personal, me gjithse do thotë kjo është pjesë e negociatave, por çdo prekje e kushtetutës mund të hapte një kuti të Pandorës. Për shkak që kushtetuta jonë është kushtetut e re, është kushtetut e shkruar moderne, por e paprovuar. Ne çdo ditë pallafaqohemi me çështje politike, cilat e përmirësojnë pra kushtetutën tonë, e përmirësojnë në vendimet e gjykatës kushtetutare. Do thotë sa që kemi probleme interpretim të kushtetutës. Gjykata kushtetuese, pra me një profesionalizëm e hapat interpretim. Edhe gjithmonë e hap një siguri kushtetuese, siguri juridike. Pra, mendoj që gjithë legislacionit të përfshi edhe kushtetutën, pra i duhet kohë që të etablohet. Kushtetuta jonë është moderne, është e mirë edhe ka hapësirë të mjaftueshme për t'i respektuar të gjitha drejtat e komuniteteve këtu. Për shkak që edhe në kushtetutën tonë thotë që Kosova është shteti shqiptarëve dhe komuniteteve tjera. Pra ne është shteti përbashkët joni. Pra edhe kemi mekanizma të mjaftueshëm që këto të drejtat njeriut të i realizojnë komunitetet. Që është një presedan pozitiv për gjitha shtetet e rajonit. Për shkak Serbia ka komunitetet tjera. Po Serbia nuk i ka këto mekanizma të respektimit të drejtave të njeriut për këto komunitete. Pra as në Lugin Preshevës, as në Sanxhak, pra as në Vojvodina atje, pra nuk ka mekanizma të mjaftueshëm. Përderisa so Kosova i ka, kemi vendet rezervuara, kemi vot dyfisht, kemi mekanizma cilat garantojnë që mos të preken do të thotë çështjet e komunave, kemi komuna me shumicë serbe, cilat kanë drejta me këtë diskriminim pozitiv, pra kanë drejta edhe më shumë se disa nga komuna. Pra kemi status të veçantë të kishës serbe, që ne kemi trashëguar nga aktisari. Pra ka mekanizmat mjaftueshëm që i garanton komuniteteve tjera, të i përshia dhe komunitetin turk, të i përshia dhe komunitetin bosnjak, komunitetin rom, komunitetin shkali, komunitetin egyptian, komunitetin kroat, gjithashtu, pra kemi mekanizmat mjaftueshëm që gjithë ka të realizojnë edhe ta kemi Kosovën bashkë, pra Kosovë është e jonja. E kuptoj, e qartë. Zoti Selimi, ka një, le të themi, ka qenë çështje e ndjeshme në Kosovë dhe besoj që do vazhdoj të mbetet çështje e ndjeshme, që është çështja e gjykatës speciale. Pritet që dhe të dalin akt akuzat e para, natyrisht pritet që Kosova dhe klasa politike, më saktë në Kosovë, të përballet me një traumë tjetër, sepse gjykata speciale është e ndërtuar si e tillë për të trajtuar krimet e kryera të pretenduara, të pretendura se janë kryer nga UÇK-ja. Mendoni që Kosova ka ndonjë mundësi të ndryshimit të marrëveshjes që është bërë për krijimin e gjykatës speciale, sepse pati një përpjekje për ta ndryshuar, po ju e dini pa që mirë sa unë që pati pasaj një reakcion ndërkombëtar i cili sigurisht nuk do lejonte që ajo marrëveshje të ndryshohej. Dhomat e specializuara, apo gjykata speciale, është gjykata e Kosovës, por është një form e dhënjes së sovranitetit që e lejon kushtetuta, do thotë të një pjesë, do thotë të drejtësisë në Holandë. Edhe gjyqtarët janë ndërkombëtar, prokurorët janë ndërkombëtar e tjera, por është gjykata e Kosovës. Tash, sa i përket procesit të gjykatës të dhomave specializuara, deri më tash, pra ka pasur një tezë zgjatje e të tjera
këtij procesi, pra është formuar nga Kuvendi jonë, po ka pasur një tezë jonë. Tash unë rezervohem të jap ndonjë koment pasi që edhe si ministër i drejtësisë kam në portofol një divizion i cili merret me ndihmë të gjithë atyre që ftohen nga dhomat e specializuara, kështu që isha rezervu të jap ndonjë koment specifik që mos dukej si ndonjë ndikim në drejtësi. Por unë kam qëndrimin tim politik që lufta UÇK-s është luftë mbrojtëse. Pra ne kemi mbrojtë veten. Edhe çdo mekanizëm i cili ndërtohet për ta provuar pastërtinë e asaj lufte do të dalë ashtu siç ka dalë edhe ICTY, pra gjykata në Hagë që ka qenë, që ka vërtetuar se ne kemi pas luftë mbrojtëse, edhe ka qenë lufte e pastër. Pra jo vetëm ky mekanizëm, po secili mekanizëm që ndërtohet, unë besoj fuqishëm për pesë do të rri pas atij qëndrimi, që është lufte pastër. E kuptoj, e kuptoj. Me qitha të ka një vetë gjykata speciale, lë jashtë saj, si me thënë, një problem tjetër që është trajtimi, gjykimi, hetimi dhe gjykimi i krimeve të kryera në Kosovë nga forcat serbe, por edhe nga serbët lokal, sepse janë njerëzit me emra dhe mbi emra nga serbët lokal të cilët u bën pjesë e gjitha saj fushate të makinerisë serbe edhe para fillimit luftës edhe gjatë luftës. A do të bënte Kosova ndonjë përpjekje për të pasur ndoshta një lloj jo ndoshta gjykat, po një për të gjetur një mekanizëm apo një mënyrë për të trajtuar krimet e kryera nga forcat serbe ndaj shqiptarëve, sepse nuk ka, domethënë përveç zyrtarëve të lartë të Serbisë që janë dënuar në Hagë, nuk kemi parë që të dënohen të tjerë në nivele të tjera, dhe madje ka për shembull policë serb që kanë kryer krime në Kosovë dhe vazhdojnë të jenë pjesë e policisë së Serbisë, ose ushtarak që kanë kryer krime në Kosovë dhe janë pjesë e ushtrisë së Serbisë. Po, ose që jetojnë akoma në Kosovë, se po, ka pasur dhe raste të tilla dhe ka. Po nuk e di a ka hetim apo ndonjë proces që është duke u zhvilluar nga dhomat e specializuara për kitazin me këtë, por Kosova e ka prokurorinë speciale. Kosova e ka tashmë sapo ka formuar një gjykatë speciale, pra që merret me gjithashtu edhe me krimet e luftës. Ne kemi problem që Serbia do thot ka dështuar në këtë bashkëpunim. Për deri sa, gjatë mandateve të Umikut dhe Euleksit në këtë rast, pra ne kemi ata ka shkëmbyer informacione sepse kanë pasur autoritet që të bashkëpunojnë. Kjo drejtësi e vonuar, që e cila nuk mund të zhduket asnjëherë, po kjo drejtësi e vonuar ka shkaktuar pesëm tjerëzakonshëm tek viktimat, pesëm tjerëzakonshëm te sistemi jon, për shkak që edhe Umiku edhe Uleksi ka dështuar që në bashkëpunim apo në raport me Serbinë të sjell ata kriminal që të gjykohen. Në drejtësinë tradicionale është e domosdoshme që të bëhet një gjykim i drejtë. Pra keni parë shtetet, do thotë ende ndjekën edhe pas sa viteve kriminal që kanë kryer krime gjatë luftës së dytë botërore. Pra ende ekziston nevoja për drejtësi. Unë ju pyeta pak më parë për mundësinë e ndryshimit të kushtetutës të ndërtuar në bazë të planit aktisari. Megjithatë, në diskutimet që janë përfolur, përveç të rastit të ndryshimit të kufive, e cila në Kosovë është hedhur poshtë nga klasa politike në unison, me pak përjashtime, është folur edhe për mundësinë që asociacioni i komunave serbe të ketë më shumë kompetenca, duke shkuar më shumë drejt kompetencave, le të themi, me ngjyra ekzekutive. A është mundur që Kosova ta pranojë një gjë të tillë dhe sa e rrezikshme do ishte kjo, veçanërisht për pjesën e veriut, se aty është pjesa që ka shumicën serbe në Kosovë. E drejta e mbledhjes e asociacionit është e drejtë e garantuar kushtetuese. E drejta e bashkëpunimit ndërkomunal është e drejtë e garantuar kushtetuese. Ne kemi një asociacion të komunave të Kosovës, që është asociacion me elemente, cilat janë elemente të një organizate jo qeveritare, po me pjesëmarrje të institucioneve. Pra, ka qenë gjithashtu një pajtim në një prej qeverive të kaluara që ky asociacion të formohet dhe ka pas një pajtim në Bruksel për këtë. Fatmirësisht, mekanizmat kosovare, institucionet kosovare, pra në këtë rast gjykata kushtetuese, e ka dhënë një përmbledhje të kushtetutës në refleksion të ati asociacioni. Dhe i ka gjetur 24 duket janë 24 çështje, cilat mund potencialisht
ajo ai ai pajtim, ajo marrveshje të binte në kundërshtim me kushtetutën tonë, që është një ndihmës e madhe. Pra, asociacioni i komunave serbe me shumicë serbe në Kosovë duhet të bëhet vetëm pajtim me kushtetutën. Pra, pajtim me kushtetutën, pajtim me të gjetura të gjykatës kushtetuese, të gjetura pozitive që i garantojnë komunitetit serb të gëzojë drejtat e veta. Pra, e drejta e asociimit është e drejtë e garantuar, por duhet të jetë në kuadër kushtetutës. Fatmirësisht, ne e kemi edhe interpretimin e gjykatës kushtetuese. Pra, qëndrimi jon, edhe si parti politike, po si partneri koalicionit, është që asociacioni të bëhet në përputhje me kushtetutën. Ne kuptoj. Do doja ta mbyllja në fakt me një koment pikërisht për këtë, sepse ndoshta Shqipëria ka qenë ndryshe nga vendet e rajonit në kuptimin e prekjes, të jo thjesht të prekjes, po të prekjes në themel të kushtetutës. Futur duart, ndryshuar shumë herë, edhe ndonjëherë kur e shikon se si ka qenë varianti i parë origjinal, të duket që nuk e njeh më. A do marrim sim Kosova nga kjo që ta trajtoj si që trajtoj në vëndet perendimore, si që është në civilizimin perendimor, ku kushtetuta konsiderohet e shenjtë dhe nuk mund të preket aq lehtë. Pra, unë mendoj edhe si jurist, si ministri i drejtësisë, edhe si profesionist i fushës që kushtetuta është e shenjtë. Po, kushtetuta do thot interpretohet. Fatmirësisht, ato njën, ato norma kushtetuese janë norma të gjëra të cilat lëjnë hapësirë për interpretim. Por e kemi institucioni cili e interpreton. Po interpretoj. Pra ka hapësirë të mjaftueshme në kushtetutën tonë që të gjenden modalitete të avancimit, të respektimit drejtave të njeriut. Pra ka mundësi të pafund, për shkak se kushtetuta jonë reflekton nga parimet universale drejtave të njeriut. Pra reflekton nga civilizimet më të përparuara që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kushtetutat e Bashkimit Evropian, por gjithashtu edhe Deklarata Universale e Drejtave të Njeriut. Bile kemi një nen që këto mekanizma ndërkombëtar për mbrojtjen e drejtave të njeriut kanë supremacion ndaj ligjeve të mbrojtshme. Pra edhe nëse ne dojmë të bëjmë një ligj i cili mund të diskriminonte drejtat e njeriut, ne nuk mundemi për shkak që këto konventa kanë supremacion mbi këto ligje. Pra këto mekanizme janë jashtëzakonisht avancuar. Edhe pasi që reflekton nga parimet më të larta civilizimeve të përparuara, kjo kushtetutë atë mendoj që ka hapësirë të mjaftueshme për t'i realizuar dhe mi avancu drejtat e njeriut. Kështu që unë qëndroj prapa saj që kushtetuta pra është e mjaftueshme për të ndërtuar një shtet demokratik civilizimit perëndimor. Ju falenderoj shumë, zoti ministër. Falenderoj shumë për ftesën.